Punimet po vazhdojnë me dinamik të përshpejtuar. Ky objekt në veri të Mitrovicës, që po bëhet me urgjencë, ndërsa financohet nga shteti Serbisë, është paraqitur të shërbejë si laborator për testet të Covidit. Vendimi për ndërtimin e këtij laboratori për testet të PCR ishte marrë nga qeveria Serbisë javë më parë, pa kërkuar asnjë lloj leje nga autoritetet kosovare, ndërkaq siç na shtën nga mjeshtrit të cilët po punojnë këtu tash sa javë, ka mbetur edhe 3 ditë për të përfunduar gjitha punimet. Ecurin e punve të objekti i bardh që ndodhet brenda hapsirave të spitalit e ndoqin nga ofër edhe Aleksandar Spiriç, ushtruesi detyrës së kryetarit të qytetit të Mitrovicës si pas sistemit paralel të Serbisë. Ajo është edhe zëvendës kryetari së njëjtës komun me sistemin e Kosovës. Ai tha si laboratori është durat nga Beogradi dhe e një njeriu të cilin autoritetet kosovare të drejtësisë e konsiderojnë si të arratisurin më të famshëm, Milan Radojčić. Me iniciativën e nënkryetarit të listës serbe, Milan Radojčić, dhe mendimin e plotë të qeverisë serbisë, në kohë rekorde u bën parat për ndërtimin e kësaj qendre, ku do të bëhen testet për koronavirus në kohë reale. Kjo është treguar se shteti po kujdeset për të gjithë qytetarët e tij. Për sa para kushtoj qendra për testet PCR, për të cilën pothuhet se do t'ju shërbej kryesisht qytetarve serb të Kosovës. Është objekt me mbi 150 metra katror, ndërtimit e cilit kushtoj mbi 12 milion dinar, pra mbi 110.000 euro. Kjo do t'ja rehtësoj punën më të madhe Institutit të Shëndetit Publik dhe qendrës klinike universitare këtu në Mitrovicë. Autoritetet kosovare nuk është se kam parapëlqyer të flasin shumë për këtë laborator. Kur ministri shëndetësisë Armen Zema ishte pyetur për të kohë më parë, pati thënë se përgjigja në lidhje me këtë temë i takon kryeministrit, ndërsa pati shtuar se po të ishte vetë në këtë pozitë, do të fliste ndryshe. E shefi i tij Abdullah Hoti ka thënë se nuk shen ndonjë problem për sa i përket hapjes së këtij laboratori.